Qeveria kineze do të financojë ndërtimin e rrugës së Arbrit. Lajmi është dhënë nga kryeministri Edi Rama në një spër radio ndërkombëtare të Kinës në gjuhën shqipe. Rama është shprehur se është duke përfunduar një marrëveshje për financimin e ndërtimit të rrugës së Arbrit, pasi për këtë çështje kishte biseduar me homologun kinez Li Keqiang. Takimi i dy kryeministrave u zhvillua në Tianjin, ku dy udhëheqësit ndodheshin për të marrë pjesë në forumin veror ekonomik të Davosit. Rama theksoi gjithashtu se qeveria kineze ka paraqitur interes për projektin e hekurudhës shqiptare, autostradën e Kaltër si dhe portin e Shëngjinit. Qeveria kineze ndërkohë do të financojë 10 milion yuan për arsimin. Kjo është një dhuratë e qeverisë kineze për transformimin e mësimdhënies përmes inovacionit. Janë diskutuar gjithashtu projekte për zhvillimin e bujqësisë dhe peshkimit, por deri tani nuk është bërë publike në një marrëveshje konkrete midis dy qeverive.